Pastaj gjithë ndërkombëtarët që i ka këtu me vete, letë na fusin me këto zgjedhjet socialiste në 17-18 tetor të na japin atë vendimin për çel negociatave, do vete unë ta marr dalën ata që kishin dalë ditë tek gjimnazi Partizani që të festoj. Dakor, se shampanjë kanë gati ata. Tjetër. Zoti Meta, një pyetje. Joana Skënderi nga Shiak Televizion, me qënë se ju komentua qëndrimet e ndërkombëtarve, si presidenti Republikës, a keni dijeni për misionin e Palmer në rajon si dhe për lobimi për ndryshim kufisht të shtetit shqiptar edhe rolin tuaj si president në interes të vendit? Besoj si kam thënë të gjitha, aq shumë se sa ndonjëri dhe u hutua këtu, pastaj tani do më duhet dalë më shpesh për para jush, se na duhet edhe kohë për të administruar më mirë të gjitha këto gjërat të ereja. Unë jam i politikan i përgjeshëm, nuk jam i pagabushëm, por mbi Shqipërinë për mua nuk ka asgjë. Kjo duhet edhe qartë, edhe i Shqipëri pa demokraci, është një burg me ngjyra. E kishim i burg pa ngjyra para 30 vitesh, që se dikush mendon që është arritje që të bëti i burg me ngjyra, kjo gjë nuk ka për të ndodhur. Çdo njeri duhet të jetë zot i fatit të vet. Duhet të jetë një qytetar i vërtet evropian, që ka ndikimin e vet për çdo gjë, që nga zgjedhja e këshilltarit, që nga zgjedhja e kryetarit bashkisë, që nga zgjedhja e deputetit, sepse prandaj në këtë situatë se deputetët u bën siç u bën, janë bërë si punonjës të kryetarit me reformën kushtetuese të 2008-s, edhe deri tek presidenti i Republikës. Po ta zgjidhi populli, të zgjidhi, mos zgjidhi një si unë që mendon zotëria që ka sjellë zoti Balla, që nuk jam i përgjeshëm, të zgjeni më të përgjeshëm, po ta shprehin ata me vot. Siç u shprehën edhe në thirrjen që bëri kryeministri ditën e diel kur ishte, si ata që vajtën, që i respektojmë, por edhe ata që nuk vajtën. Po më mirë plash se sa të zihesh me komshin tënd pse do shkojë ti përgjigje thirrjes së partisë. Patjetër. Njerëz jemi secili mund të ketë partinë e vet. Ka njerëz që s'kan parti fare. Por ama shtetin e së drejtë se duan gjithë si garanci. Faleminderit. Zotë Presidenti, lutem në një pyetje të fundit duke ju falendëruar për durimin, se keni disa minuta që shëndroni me ne. Çfarë atentati po paralajmëroni zotë Meta kur thoni që un jam Avni Rustenim? Ju lutem më lejoni ta mbaroj pyetjen dhe më lejoni të citoj. Thoni, është mirë që të mos provohet kokforcia ime sepse kam shumë shqiptar me vete. Çfarë nuk kuptoni me këtë sepse po lezohet shumë deklarata juaj? Po si duash ti? Jo, un shqiptarët nuk pranojnë askënd që të instaloj tiranit vetën personale, edhe askënd tjetër që të imponoj një tirani personale këtu për çdo lloj interesi. Kaq, Shqipëria është vëndëtar i NATO-s dhe do të jetë i tillë. Në zemër të NATO-s është demokracia. Kjo është e padiskutueshme. Shqipëria do të jetë i vend antar i Bashkimit Evropian, edhe dihet se si funksionon kjo rrugë. Vetëm me zgjedhje të lira, me shtet të së drejtës, nuk funksionon me lobime, se po të shishim me lobime, i kemi hapë shampanjë një 3 herë dhe tani. Faleminderit, do shifemi prapë, gjithë mirat.